Ndërsa bizneset po përballen çdo ditë me mungesën e fuqisë punëtore, duket se zyrat e punës kanë luajtur një rol të rëndësishëm në këtë drejtim. Sipas statistikave zyrtare nga Agjencia Kombëtare e Punësimit, zyrat e punës kanë arritur të punësojnë vetëm falë ndërmjetësimit të tyre mbi 28.000 persona në gjithë vendin. Rritja e punësimeve me 12% krahasuar me një vit më parë, duket se ka ardhur si pasojë rritjes së ndjeshme të numrit të ndërmjetësimeve dhe punësimit nëpërmjet programeve të nxitjes së punësimit, por cila është pesha që zën të rinjt. Po t'i referohemi moshës vjetëre që 31% e totalit të punë kërkuesve të papunë, të punësuar janë të rinjt deri në 29 vjeç apo 8414 individ, ndërsa shanset më të vogla në punësim duket që i kanë grup moshat e mëdha mbi 50 vjeç, të cilat zën vetëm 14% të totalit të punësuarve, pavarësisht se përbën rreth 34% të punë kërkuesve të papunë të regjistruar. Sipas të dhënave nga ky institucion, bizneset ku punësohen më shumë të rinjt, referuar atyre të cilët regjistrohen në zyrat e punësimit si punë kërkues të papunë, janë industria përpunuese, akomodimi dhe shërbimi ushqimor dhe tregtia. Ndërsa mosha mbi 45 vjeç punësohen kryesisht në profesione elementare, gratë në degët e industrisë përpunuese, ndërsa burrat në ndërtim dhe minjera.